Dashur mes të emisionit Familia Jonë, mirë se ju gjejmë në shtëpi tuaja. Faleminderit shumë që çdo të shtunë dhe të djelë jeni bashkë me neve, jeni bashkë me familjen tonë, kështu se bashkë po rritemi, po bëhemi një familje madhe. Sidomos të djeleve, Familia Jonë po bën edhe më shumë mirë, që duke vizituar, duke qenë mysafir të shumë personazheve simpatike dhe të dashura për ju, që gjithmonë na shkruani dhe i keni ato preferencat e juaja. Ne sot kemi ardhur pikërisht tek një prej fytyrave publike, politike që keni kërkuar ka herë që ta vizitojmë. Jemi në familjen e Mimoza Kusari Lila. Mirë se ju gjeta, se mirë se erdha, s'mu isha me tonë. Mirë se erdhe, dhe faleminderit që keni ardhur mysafir në shtëpinë tonë. Jemi po ashtu mysafir të Arbenit, i cili me shumë kënaqësi na priti. Unë i thash sa po hyra ndër që një shtëpi që t'jep shumë jetë dhe ndihe shumë komod, plot lula, ku po gjen kohë Mimoza me ose në ashtë Arbeni, po mirët më shumë me këtë punë. Bashk, ju i të lejë që... Ka atë shumë lula, atë shumë jetë. Po, na pëlqen gjelbrimi, e para dhe e dyta që karakteristike banesës është ndriqimi. Do me thonë prej momentit kur është dizajnu, ne jemi banojmë këtë banesë prej viti 2008. Do me thonë tash po buhën 13 vite këtë vit. Dhe ndriqimi ka bot vetëm për shkak se jep jetë luleve. Lulet nena japin jetë edhe gzim. Në periudhën e pandemisë ka qenë një angazhimi cili na ka mbajt, do me thonë, vëmendje në kujdesin. Gjithashtu është edhe kujdestarja jonë që edhe ajo kujdeset për lulet, e kemi qëllu një shtëpi e lidhun me natyren edhe gjelbrimin. Po, pikrisht këto do të flasim më vonë edhe për natyren, sepse të dytë edhe Arbeni edhe ju Mimoza e jeni dashamirës të natyres edhe jeni persona që shpesh bën edhe hiking, por nuk do të ndalemi këtu te kjo pjesë për shikuesit të cilët me kurrishtje e presin anën familjare tuaj, sepse prezantimet tuaja i ndjekim ka herë ndër vite karrierën tënde. Por Mimoza dhe Arbeni, që sa vite janë bashkë? Ne jemi bashkë prej vitit 2003, do të thotë jemi po ma shumë se dy dekada, gati me hynë dekaden e tretë. Prej kohës, kur unë kam qenë atëhere e punësuar në Fondacionin për Universitetin Amerikan në Kosovë, ajo ishte puna ime e dytë pas këthimit nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës në studime. Beni ishte ende në Vjenë që për studime për doktoraturë. Edhe pse jemi taku shkurt shumë, ose jemi njoft në kohën kur kom qenë edhe në shkollë të mesme, Arbeni ka qenë student në Zagreb, ka qenë atëherë me famë botërore, jo, me famë lokale, lokale në Gjakovë, Prishtinë, por ja që pastaj se cilin rrugën e vetë jetës dhe e dishi fati që në vitin 2003 takohemi në kohën kur kjo ishte në vizit prej Vjenës. Arben? Po, Vjenë, po... Si ndodhe lidhja juaj? Jemi taku në Prishtinë, unë atje studiosha në Vjenë, Mimozës i duken shumë, ma te përse 2 dekada, ta po alasim po 2 dekada, 2003, 2003, gati me i në tretën, po jeta dinamike edhe mërdet të bon që sa 2003, 16 vite bashkë. Bashkë, po. Po, në fillim atëherë, sa isha studime, gjithmonë kam mendu me u këthy në Kosovë, dhe me nxjetë një vajzë shqiptare. Jemi taku Prishtinë, që ashtu da kemi fillu lidhjes edhe ndaj ka vazhdu. Fillim nuk ka qenë politike kjo që Mimoza, ka qenë në MQM, jo në MQM që... Në AUK. Në AUK ka qenë, edhe më ndaj u bëzëdënëse edhe po mu rrugën e politikës. Sa u pajtove me faktin që gruaja jote të hynë në jetën politike. A ke qeni gatshëm për këtë, se është një jetë presjoni pak, jeta politike, ka presjon? Në prej fillimit, i më pajtu me njëherë, sepse Mimoza e ushtron rrugën e vetë, e këqyrë rrugën e vetë, po jam edhe unë vetë, pikpamit e mi, e më bështesë femnët, edhe nuk jam për diskriminim të gjinisë femërore, e shohim tash edhe në fund që ka ardhë koha që femat, pëthojnë gjithë femat duhet të kyqen gra dhe vajza, po gra dhe vajza duhet të kyqen, po adhe kjo është një diskriminim veti femënë, gra dhe vajza... Sa për ndreshet një, për dalë një. Po, duhet të kemi edhe kujdes shpesh edhe si shprehemi, po Mimoza ka, përkisht ka shumë kujdes në këtë aspekt, gra të pëduhen, dhe unë Mimoza në shosë si mbështes e grave tjera, në për paracitit dhe soja, mundohet të mbështes tjera, të marrë edhe të pranaj tjera të ashtu se janë, po.
Një element, Saranda, për gjithë ata që nuk janë në politikë, ose që mendojnë politike, nëse nuk ka shkollë që të pregadit për politikë. Do me thonë, munden me mendu që shohin një modele dhe mund të shkoj rrugtimi politikë si pas tia, po ati modeli. Se cili njeri, politika është një udhëtim i shpejt maramendës dhe pa mundësit planifikimit para prak. Mund t'i vesh vetit objektiva në aspektin e pozitave të ndryshme, apo angazhimit politik, apo kauzës, por nuk mundesh me ditë si rrugtimi ka qënë. Pra ndaj, edhe për ne si familje, kur kemi hy, asun personalisht vet nuk e kom ditë se kam qënë ai rrugtim. Jënë gjana shumë të pa parashikushme, jënë rezultate që deri në momentin kur përmbyllë nuk e din, e pas taj prap, si që jemi mësu me i pa dhe mande i rjedha tjera në proceses gjedhore, është punë shumë e mundemshme, por është një sakrificë që e para nuk vlerësohet, e dyta këtu tek ne edhe është në mas, është banalizu, por po e shohim në vendet demokratike të konsoliduame si Amerika, sa e rëndësishme është me pas rrugtim të mirëfillt, por gjithashtu edhe sistem i cili e mban edhe vetë korrigjon, do me thonë, edhe në momentin kur ka gabime, si rrethanat e fundit atje, e këtu, kjo e tregon sa se cila familje preke, do me thonë, e thejnë njështë jenë mësumën po, është e vërtet njështë shumën, po ndodhë shumë gjana në background, që janë të angazhum tjetë me rita cilëve nuk dijet, për shambull në momentet kur ju mshini në orë të vonat natës është arbeni me djemët në banis, është ju mundu ndështë detyrat e shpis me ta, ose oraret, ose kurset, ushtrimet, vastisht prej interesimit, po, ose kur këthehem unë pastaj e marë e vazhdoj një pjesë tjetër, që nuk lidhet e imja vetëm me ato se qëfar shohin tjeret, po ka dhe shumë puna, angazhim, pregaditje, po. Natyrisht nëse do me qenë mirë, sukses me informume. Pa tjetër, kemi edhe, lëj. Po, kemi nivellit ndryshme të performances. E përmend dhe fëmijët edhe për gjithë shikuesit, ju kene dy djemë, të cilët sot janë në shkollë gjatë kohës kur ne po gjirojmë edhe nuk kanë dashur, ose s'kan pasur mundësi të marrin një ditë lirë, duke marrë pasysh edhe në pandemi kanë humë shumë mësim, por ne do të flasim për ta pak. Po, janë... Adri është 15 vjeqë, aja është në gjimnazin, vijon tash, gjimnazin e specializu matematikor, këtu në Prishtinë, ka qenë në shkollën Ismail Qemajli, Edoni është në klasën e 4-të, është 9 vjeqë, në shkollën Ismail Qemajli gjithashtu, këtu në Bregun e Djelit. Janë, të më thonë, janë karakteret ndryshme, po i vrejmë edhe në gjajshmërit në kuptimin e interesimeve. Po. Adri tash është shumë interesumë në sport, përveç shkollës, cilin fatmirësisht e mban ose ushtron me Arbenin, për shkak të matematikës, për shkak të profesionit Arbenit në elektro. A i ka marrë dhe pjesën e sportit, po ushtron, është intenzivisht duke ushtru basketbol. Pasta edhe ushtrime tjera, po shumë i vëmendshëm në ushqim në tjerat. Edoni ka mbetë ende ai fëmiu i shtëpis, është... Sugari i shtëpis. Sugari, është i lastuar i pak. Po, ai është karakter tjetër, është kështu i butë si natyrë, po një farë mënyre nga njerë duket se ka të intuitën e plakut. Dhe më thënë atë në lidhshmërinë, për cilëdjet si i bënë, qka i bënë për shtypje. Po që të dytë, natyrisht, në mbushin zemrat e jetën plot me egzim. Po është motivi i prindërve. Arben, cili keni më shumë kohë të mireni me fëmijë dhe cili një ndoshtë a mimoza, apo? Jo, miremi dytë me fëmijë, mimoza dhe pse vonohet dhe ka... Angazhimet të mëdha, kur vjen shtëpi është aktive, prapë nuk e hupen e gjinë, për kundra zeja nisë dhe na gjetën në rëndë të tonëve. Nëse fëmijët protestojnë, unë i më mësu. Dalimi, Adria dhe Edoni, dalimin e kanë në moshë, është ajo pak që i bënë. Po, konflikte. Po, mirë shkojnë ashtu, me zveti, Adria është ma tolerant, edhe Edoni, po kanë interesime tjera. Problemin matë madhe kemi me teknologjinë, në më konë me telefone, me iPad-a, që është edhe mundohemi që t'i largohim. Qysh me i largu, vetë një mënyrë me i largu është që t'miremi me ta, të kushtojmë vëmendje dhe t'i qesim. Për atë në tha dhe mimoza që miret me basketbol dhe nuk kemi shumë gajle, më thonë nuk shqyrë shumë në teknologji, internet përveç kur ka pak pushim, kohët lirë, atë e këshyrë dhe disa anime, disa filmat vizatuar që t'ashtë janë modën në gjeneratën e ti.
Ndërkat që doni, tash pak ma problem, se aji përmiret ma tje. Për shënë, kur nuk jemi të dytë, dhe më tonë, kemi në punë të dytë, me nxesë, atër aji ka mundësi me shiku. Vitin e kaluni, këm pas kufizu internetin, që ashtu që mësë pas internet, kaj shpija, këtë vit pak paisja dhe shka nuk përfunksionën, nuk përmonu. Së përmoj mjë regullu më tërë. Ta pas kanë kufizu ty, ta shpija. Edhe shumë probleme këm ashtu me i marë, po më thamë, vetë një mënyrë është me i marë ata, me dalë bashkë, edhe mimoza e donin, kema tjepër me e donin, ku i deset e mërës që me shëtit në brame, ja bën nga një kruk, nërsa unë ma tjepër me dytyra, si do mos tash, me të dytë. Po, ndërko, para se të fillonim gjirimin e emisionit, Mimoza, të rëgë ke shumë raste kur është dash me marë fmit me vete gjatë orarit punës. Më ka ndodhë me të dytë, tash më varsisht prej natyres punës, me Adrin isha në si drejtore në Udën Ekonomike Amerikane, a i ka qeni vogël, ka pas një vetë kur e ko marë detyren, ma pak se një vetë në fakt, 4 mujë kur e ko marë detyren në Udën Amerikane, edhe është rritë aty, s'ka qenë zyrja shumë largë banesës, atërë ku kemi banu, ka qenë një shpi me qera, dhe shpesh i ka ra dhe më thonë me ardhë, e ka qelë ose Arbeni, ose kujdestarja, në atë kohë dhe edhe në udhëtime e kemi pas me vetë. Ma pak këm udhëtu, e donim kalin në kohën sa këm qenë Ministre e Tregtisë, a i ka qenë dinamiken matë madhe timet mundshme, Edoni ka qenë edhe subjekti trajtimit në parlament, kur është bo dhe qështje politike. Ato janë pjesë cilat i kujtoj vetëm për mi ju rikujtu grave dhe deputeteve tash edhe në legislaturën e re, sa do të më kujtes për njëna tjetërën, e jo mi sulmu njëna tjetërën. Unë e kom di, ndështa për kitë elementeve mas rëndi kritikat ose shfrytëzimin politik të fëmijëve nga gratë tjera. Dhe me thënë, gratë në politik të i sulmu gratë, më një ministre një nanë. Në politikë, ajo s'ka qenë përvoje mirë, por në anën tjetër Edoni ka qenë një bashkëtar shumë i mirë, shumë i urtë, me disa përjashtime. Ka qenë gjatë gjithë kohës në avion kur kemi udhëtu, se nuk kom pagu, do me thonë, për dado prej këto, ka qenë shumë me shpenzim, nuk kom dash me ngarku as bugjetin e shtetit, e menagjë isha që ku dhe që arisha, pagu isha një, ose familjar, ose po, ka pas raste familjar, shoqënit për bashkë që kemi pasë në vendet ndryshmet e Evropës, apo edhe bashkë me personelin e ambasadave të Kosovës i kërkojsha, dhe me thonë, a ka mundësi me gjithë dikënd që me orartë saktum, ka posë raste ku jënë parasit vetë ata vullnetarë bashkëshorti ose bashkëshortja e aty dikuj, por edhe ka posë raste kur më kanë gjithë në të një agencion që ta jep dadon me orë, dhe me thonë që cilin e pagu isha one vetë. Po, kishë dhe raste ku për shambull ku kemi pas nga dy udhëtime, flyturime, kështu një gjitë një mas një, Edoni ka qëndru mirë në dy udhëtimet, po kur kemi përfundu udhëtimin, kur kemi mërinë destinacionin final, ja ka ples një vajtë madhë, edhe mbajnë mend me ambasadorin e Kosovës në Paris, profesorin Muhamedin Kullashi, mërim në atje, Edoni shumë mirë usilë diri në atë moment, e fundit ka qenë të e prit një bagajin, e tashun e kisha ndorë, edhe i filloj me ka psikleti, i ka pas 4 mujë, Po, i vogël dhe të duket i kesh nevoj për ajer jashtë, se e mbyllë, në dy flyturime radhazi në aeroplan, edhe u fote makinë me ambasadorin, a i filloj me mpytë për Prishtinë, këfi, ja, plasin një vajtë, madhe, tha, din shka, meru me djallin, ministrë, e fali ma vonë. Fali ma vonë. I ka pas kësi momente, ose në Itali, për shembul, kur kemi shku edhe në mramje, hoteli aty, pat një studente e kishë në gjithë, ka qenë ora 20 euro e mbajnë men, mu kujdesë, unë isha në një pritjet ambasadës të Republikës Shqipëris në Itali, ishë 28 nëntori, edhe unë atë nejë sërmëni më bëshke 3 mujë. Shumë i vogël. Tepër i vogël, edhe unë e kisha ushqy, e kisha ndru edhe jalash, thash, asë gjëma si jep, vetëm nëse ka probleme me gaz në ambarë, vetëm e mba në ndorë, kështu për me guksu. Edhe në momentin sa kemi mri në hotelin, ko ishtë pritja e ambasadës Shqipërisë, po më cingrën telefoni, edhe ajo, madam, he's crying, po qanë. Unë e vrapë, se ishtë një afrënia një kilometri, në kam kom shku, se ajo pjesa sheshit Romës, dhe vëtën kishë me frigosha që me hypin makinë, vjenë në silë referotu. Edhe kom shku e komare, kom futë në karosë, edhe si e qita jashtë, ajo që të su. E mura me vetin priti, edhe në bajnë mend, bashkëshortja e ambasadorit Republikës Shqipënisë në Romë, të hajde të gjej një dhomë aty, brenda në lobi, një hapsin anash, e s'ka jumë, po, kjo qëtësu më ndi se durin e pasër fjeti, edhe më tha, ta shunëri pak me këto dilti, do të thonë, takom me njerës më ndi i vjenë, po.
Të nesër me thashë, jo nuk e lo, se ishim shumë larë prej hotelit, ku kishim e bo prezentimin po. Me bizneset, thashë e marrë me veti. Edhe atëherë, italianët kanë shumë gjajshë mëri kultura e familjes në Grëcia, Fërsia. Po, po. Ne punëtore e Ministrisë Punëve të Jashtme atje, cila ishë bashkë me ne, në organizim në staf, ju tha pa problem, tha, kur jeti në prezentim, tha unë e rujë. Edhe komende fotografin, ajo, dhe thonë, është perdja të pjesat teknikës e, po. E hapun, që unë nëse kom ndë një dyshim se ku është djali me këthy këtë dhe me këthy këtë po. Ajo është e ka në ndorë, dhe më thonë e mba në ndorë. Kështë që jam këto sfida, keni shku edhe në vendet tjera, kemi të tu deri në Amerikë bashkë, por që kjo, po më duke që i ka bua dhe këto me qenë ma fleksibile, ma i butë, ma i ofërt, ndoshta, Ma e qëtë, për dhe ma e qëtë. Arbenin është aje këto menimin ma konkret. Jo, e ka natyrat ndryshme, edhe të gjajshme. Po, Adri është temperament, kjo është pak ma e qëtë. Po edhe të kjo të bëhet në rëvës ka një erdin. Qashtu shpërtajnë, ma ndaj praktisë dohet. Po, ta shmushën e kovë. A ty, a kjo pas rëvës të Arben me marrë kështu diçka me veti e fëmijet, kur mimoza s'ka qenë këtu, ose në momente cikletshme, kur se Ta është dorë në zemër, burat masi klet e përjetoj këtë pjesën, sa da që janë të shkathët. Jo që po bojnë a indasi. Për mu është, ka qenë knansinë, është edhe fatë që ma tepër, sepse këmë rritë në është po edhe pse vetëm me ndër premje shkurta, kur ka qenë mimote në për takime, se se ka marrë, në për utime, se se ka marrë, në stop e doni, kjo ka qenë vetë vitin e parë, për shkak që ka mojtë në, dhe më tonë ka mojtë në gjithë, atë janë qëmështë, edhe mandej ka vazhdu, ka ndajt këtu pas asaj. Po, në për ndet, për shembull, kemi qenë një herë në Velipoj bashkë me të dytë edhe me motrën edhe kemi kalu super ashtu bashkë me Ignatin. Pa me motrën, se kënë notime, një par vigendi dhe më thonë, sa ka qenë në doni atyre një ty vjetë që është i vogël. Po mire, pas ke pas vështetje motrën, apo? Po, motra u kërdes. Praktikon Arden. Po du me ndalë të kjo pjesa është shumë motivuset të gjitha gratë. Unë e di që mimozës këtu në balë ishku një feministe, vërtet. Po, kjo pjesa e ushqyres me qumë shgjiri është shumë rëndësishme edhe është pjesë që unë potencoj e rritheksoj gjithdo herë në emisionet e mija. E në një punë me kash dinamizëm, të mbash një foshnjë dhe të ushqesh me qumë shgjiri, kjo është me dëvërtit një motiv për femnat që mos dorzohen. Po, për mu ka qenë përcaktim dhe zgjidhje e cilën nuk i kom jap alternativë. Do me thonë, me Adrin e kom bajt në gjij, për ashtu se edhe na si fëmi e mirit, ashtu nona na ka tregu, po. Edhe e di që 4 fëmit, 3 motrat edhe vlau kemi qenë të shëndosh, fëmirit shëndosh, nuk kemi pas kur problemet vazhdushme me usmu. Po. Edhe kom qenë shumë mirë e informume dhe vedishme që duhet me ushqy fëmit me qumë zgjirin, veçanti në 6 mujt e parë, për ashtu se logaritës e barabart në vlerën e vaksinave pa. Për imunitet që i marim fëmit. Edhe kur lindi e doni, naturisht është sfida, se tash ministre shumë letë me thonë, hajtë po e lo. Ka pas edhe momente shumë të randa, për arsy se edhe lejsha qumshtin, do me thonë, edhe mjelsha e lejsha qumshtin në shpe, kur shkoj shampun, kur edhe ku kom qenë këto, duke mu zgju heret, me i pregadit, me i lonë gati, do me thonë, kom pas momente të dopsis, nuk mu i me thonë, une, krejt ka shku mirë edhe pa problem. Por, përcaktimi i nanës me pas fëmijën e shnosh, më kam bajt. E tash edhe kjo edhe në shëndet, edhe në kontrollat e vazhdueshme, do të thonë mamografit këto, do të thotë tregohet që ka, do të thonë kanalet janë të pastruar, kështu se duhet gratë me e pas edhe vajzat me e pas ato që nuk është vetëm procesi që lidhet me shëndetin e fëmijës, lidhet edhe me shëndetin e nanës. Do të thonë kanceri i gjinit biletje ishte dita botërore e vendimit për kancerin. Edhe është tepër e rëndësishme që me i ditë që nuk jenë duke me ndu vetëm atë fazë. Është mundet me qenë, ndoshta një vjetë pak ma i rëndë, po është një jetë e tanë për fëmine dhe për nanën. Për nanën, po. E mos ta anashkalojme, mos të mendojmë që hajtë se po kaloj edhe s'kom gji, hajtë se me formullë, që jenë fillimet e para të vështira, por a i ka qenë për caktimi imi. Dhe me donin edhe pse ministre deri në 11 muje gati një vetë plotë. E kem bajt. Do të thonë, dhe gjithë se ke pas ato momentet, si të gjitha gratë cilë e përna shikojnë, ato momentet kur thu s'moj ma, po prapë se prapë, se jo është dhe gjithë është ashtu si që duket. Po, Saranda e mbajnë men bile me Arbenin me nxes, kur u zgjësha, kur e kisha përshamu ditë shumë të randa, si ministre me angazhim në parlament e krejt,
kur gjatë gjithë natës për shembull ish pa gjumë, djali kish ndonjë shqetësim, zgjohesh mëngjes e lodhme e menjëherë prej mëngjesit me aktivitet. E tash ti në çat mëngjes u duhet të më bëj gati për mjalon çumshtin, mja pregatit gjëra të tjera edhe ka pas moment kur më thon a ndalet mu, a kryhet kjo periudha. Adin kështu ty pyet thjesht se ndim veten të shtermë prej energjisë e dita vetë se ka fillu. Po, ju çakojem. Pra, pikërisht për këtë unala dhe se po është si pjesë shumë e rëndësishme edhe një motiv për krejt zonjat, gratë, vajzat që po na shikojnë. Unë kam një rubrikë me fotografi që zakonisht rrëfim jetën e personazheve tona përmes fotografive, sepse ka momente ndryshme në jetë që shpesh i harrojmë, madje edhe kohë kemi të shikojmë ato fotografi, e pse jo të mos i kujtojmë ndër vite disa prej momenteve tuaja, qoftë familjare edhe të karrierës suaj. Në vakt fotografit kanë mbetë deri diku viti 2006-2007, se mandej krejt elektronike. Telefon. Po mirë, Arbeni është kujdes me i përgjith disa të punuara, disa në televizor që i kemi për t'i parë, po shkojmë me rubriken tonë të fotografive.